Vjen lajmi i shumë pritur, nxirret nga kampi i kurteve Alvin Berisha. 11 vjeçari shqiptar Alvin Berisha, referuar medjeve në gjuhën arabe, dhe tani ndodhet në një vend të sigurt. Sipas tyre burimeve, operacioni ende nuk ka mbaruar, por shumë shpejt Alvini mund të ribashkohet me babain e tij që ndodhet në Itali. Operacioni i shpëtimit u realizua në bashkëpunim me gjysmëhënën siriane, kryqi i kuq ndërkombëtar dhe autoritetet italiane dhe shqiptare. Të kontaktuar nga së fundmi, asnjë nga autoritetet shqiptare nuk e konfirmon lajmin. Priten nga minuta në minutë më shumë detaje.